Gordon ele reconheceu-se. Me disse, Idreso, se a tarefa da minha irmã dizem, falo que era munis, e se encontro por nuë, tu pastruar me tu... Edhe për aty ti kena vesh uniformat. Falem për luftën Kroaci, angazhimin, kontributin ju tuaj në Kroaci, në Bosnjë. Kthehemi te lufta në Kosovë. Kur vendoset me hyrë në Kosovë? Po, ne... Në Kosovë komije, dikun ka fillimi i prillit të 1998, pa ta vendos për me një, se ende alo pa hi, pikur ati se mora rrugën, pa të priten në Ljubljan një mjek atë, pas taj, ndërra biletën edhe vënisa drejt Tiranës. Kush ju priti në Tiranë? Në Tiranë ka pritën në Nej Maloki me disa bashk organizator. Edhe prej aty ju bëj për një automjet, këna shku drejt në Tiranë. Kur shku, ishtë një shtëpije private aty cëllën e këshin morën pjesa ushtrisë rinëtore të Kosovës, tek ishtë fillimi atër. Alo nuk e din falësit. Jemi dikon në fund të marsit, apo? Jena po, funi i marsit është bashkëpikrështisht. Dikon 27, dikon 3-4 ditë pas betejës Glogjanit. Ashtu diçka. Dikon, unë me të parin e mars jëmë kyç, po ishin do farë organizime, do të sene këshëm do armatim me rregullu, do pak edhe në Tiranë, Sa kohë që ndruan në Tiranë? në Tiranë s'kom qenë fort. Kom qenë në krejt eventualisht, 2 ditë kom qenë në Tiranë. Aty në Tiranë, masi kom zbrit nga aeroplani, ja 2 ditë kom nejtë, kom takua Naim Malokun, edhe më ka pritën Naimi. E pasaj, kërë nga shkuna shtëpinë aty, mas një uarë ka orë Bislim Zyropi, Bislimin cilësinë e shefet shtovet përgjithshëm, ishin djemë Bekim Shyti në kom takua, Të janë pjesëtarë të parë të ushtrisë qendrore të Kosovës si Tanë këtë kohë. pjestarë të parë do më thotë, afrim Bashën, Bislim Zyropi, Nej Maloki, Bekim Shyti, Më vonë, tjerë e tjerë. po Në kur sa vërtetë, qëndruat në Shqipëri? po, e kom taku edhe Nej Mazirin, tashtë Generali FSK-s, në periudhë shkurt, ta kështë, shumë shkurt. Sa këni qëndru në Shqipëri? Në Shqipëri kom qëndrëruja 2 ditë. Mas 2 ditë e një grupë nga Kosova u nisën për me ardhën tej në Turëpoj, të Shqipënis, edhe prej aty të tha Naimi, a ki dëshira lo me nejtë, a dënë, thash jo, thash, në që se ka orë në i grupë, po nisë në thash për Shqipënia, thash po i në Kosova, dhe. Tha jo, tha ka orë në i grupë, tha dhe tha në që ki dëshirë, më nëshë më shkua. Tha po re dhe pak, thash jo, thash, s'kom interesim me nejtë, këto. Kom shku një shkri, Vanesa ishin kohë private, kështot, që i këshin pas marrën kja pjesa jo në Ushtrisë Qendrore të Kosovës, na imi, jo, kush i ka morë se di, kom nejtë aty a 2 ditë. Mas 2 ditë në orë të mëngjezit, në orë të pramjes. Në vërtet, mësu dikon nga pramja. Ka ardhen e lërë konëshevësi, më tha, i drezë, se atër edhe me emnin më dishin, tha, kera munis, unë e Iliri dhe Sabri Osmani, e murëm rrugën dhe unë nësëm për në Turepoj. Aty shkum, do më thot, në Turepoj, mas dikon zdi sa orë me dokomba privat, taksi, hëpëm edhe shkum. Kur shkum, aty shkoja baza e UÇK-s, ishin ka të punu, të pastruar me të... Edhe prej aty ti kena vesh uniformat, kena nejtë në te orë të pramjes, dikon. Kena nejtë, pas taj i kena lo me dokumentacione, me këti kum lo atë, sa mos në nëzonë, se edhe në nëzofshin forcat policore, ushtrisë Jugoslavisë,
Vetë s'pakti mos i kanë identifikimin tonë, kush jemi e të jemi, pikojt jemi, ashka jemi. Mu më shtonë se ju nga atjeni njësë pa dokumente, dhe pa kulet nga... Nga Shqipnia jemi njësë pa dokumente, kurse pa kulet jemi njësë nga Kroacia. Pse pa kulet nga Kroacia? Vetëm jemi, përthën, i cilin nga Kroacia jemi njësë pa kulet, s'kum kërku sen, jemi konë gjendje me pare të mijat personale, me pagu një bilet aeroplanit, për me më rritë e në Tiranë. Tonë morë ko tha, jo, tha, nuk mund është me shku, tha, pa kur gjyhes, tha, se dhe na kemë, tha, i par obligimi me të ka dole shes, tha, në listu, se kemë dhe na dhe i ndurë, tha, qëto, tha, 700 euro për t'i dho, tha, sa për i bilet aeroplanit, tha, paguet, më rritë e në Tiranë. Ta në mi dha që ato përpore, kurse njerëzit, po thonë pa ku letë, se një pjesë e njerëzit kanë kërku e rregullisht, e kom familjen, e kom babën, e kom nonën, e kom grunë, edhe ju duhet me pagu, me më dha pare për me unisen për Kosovë. Unë e kom një ato moralisht që është veni jem, me kërë një obligim dhe i venit tem. Kushtet jetësori kom pas mirë, as kom pas se kom marrën rogën e mirë, shpinë e kom pas, gjithaj kom pas kërë ati, edhe sot i kom.